Shqipëria është i vetmi vend në të cilin nuk ka asnjë frenim apo dekurajim të importit të makinave shumë të përdorura që ndotin ambientin. Donse qeveria vendosi një kufi të ri atë të standardit Euro 4, që do thotë do lejohen të hynë makina me vit prodhimi mbi 2005, ky rregull duket se vlen vetëm për Shqipërinë, pasi nuk haset në asnjë nga vendet e rajonit. Kanë shumë norma strikte që kanë të bëjnë me ndotjen. Pra, jo më larg se në Kosovë ka homologime. Dhe sa më e vjetër të jetë makina, aq më vështirë është homologimi dhe regjistrimi. Dhe taksat janë shumë të larta. Ktu nuk ka më as dogan, pra nuk paguhet dogan. Tregje që janë shumë të vogla se sa ne, Kosova, Bosnia Hercegovina, Maqedonia, shesin një numër shumë të madh makinash të reja me 0 km, por dhe fasha tjetër që janë makina jo me 0 km, por të përdora për të viteve më të fundit. Që nga viti 2011, ko kur u hoq dogana automjeteve, tregu të mbush me makina të vjetra, duke bërë që Shqipëria të ketë moshën mesatare të makinave mbi 20 vjeçare. Që nga i vit, ndotja mjedisit ka ardhur në rritje të vazhdueshme. Si pas koncensionarëve të automjeteve në këtë situatë, të vetmit që përfitojnë janë tregtarët e makinave të përdorura. Heqja kufirit poshtëm është dramë. Pse do të thotë dramë? Ndotësit më të mëdhenj të ajrit në Shqipëri janë vetëm makina. Pra rreziku shumë i madh i ndotjes ambientit, dhe jo vetëm ndotjes, pa ndotja është kryesorja, janë dhe elementet tjerë që kanë bënë me sigurinë e mjeteve, elementet sigurisë që kanë makinat e reja, kur flasim për reja, mos keq kuptohemi. Makinat e reja, jo me 0 km. Ata që stimulohen nga kjo, janë ata që shesin makina të vjetra, por më të reja, se sa kufiri. Kjo duhet theksuar. Kështu që kjo është një vendim shumë dëmtues për gjithë ne që jetojmë këtë vend. Qeveria fillimisht vendosi që të lejohet makina me standard Euro 5, pra ato me vit prodhimi nga 2009-ta, por më pas ndroi mendje duke ulur këtë standard. Vendimi i parë u argumentua si një masë për të ulur ndotjen e mjedisit, por në vendimin e dytë, ky argument nuk vlejti për qeverinë.